Organizata humanitare Hilal me një manifestim dhe iftar solem në Shkup shënoi 33 dhjetorin e themelimit. Pikërisht më 6 prill të vitit 1991, në një ditë Ramazani në lokalet e medreses Isa Beu themelua kjo organizat, e cila pa ndërprer plot 33 vite vazhdon misionin për të mirën e njerëzve. Manifestimi ishte i shoqëruar me një panel me temën, apërojmë në dekadën e re të humanitetit. Aty morën pjesë Abdurauf Pruthi, kryetari parë dhe kryetar nderi Hilal Hilalit, Hussein Kansu nga Turqia, ish deputet, Jahja Luka nga Kosova, Aleksandar Kërzhalovski nga MCMS-ja, si dhe Ahmet Silmani publicist. Ajo u themelua me atë mision qëllim që në rrethana që u krijuan pas shkatrimit të jeshë Jugoslavijës, të meret me aktivitete humanitare. Edhe kjo ishte ai ekskluziviteti i kësaj organizate, a mund të them se kjo organizat ishte organizata e parë e themeluar në trojet e Maqedonies, si organizat e parë. Po mendoj jo qeveritare. Edhe ky ishte thash misioni i saj për të ndihmu, sidomos familjet të cilat ishin të në pa mbështetura, them, ekonomikisht dhe familjet sociale. Me këtë rast u promovua edhe libri monografik 30 vjet në krah të nevojtarve. Libër ky që u përgatit me rastin e jubileut 30 vjet, por për shkak të pandemisë u botua tani. Duke hyrë në dekadën e 4 të organizatës humanitare Hilal dhe duke qenë pjesë aktive dhe drejtuese e saj, mund të them se ne vërtet kemi bërë shumë punë. Pa dyshim edhe aktivitetet edhe solemniteti i sot që më është një rast i tillë, ku pas një pune maratonike duhet të themi edhe pak fjalë. Sigurisht jo për t'u lavdruar për atë që kemi bërë, por thjesht për të përkujtuar ecurinë dhe sfidat e saj në përkohë dhe për të nxjerrë mësim se çfarë duhet të korrigjojmë me përvojën tonë në mënyrë që vlerat humane të dalin në sipërfaqe dhe të dëshmojmë se jemi qenje njerëzore dhe dim të solidarizohemi në situatet e vështira. Në këtë event u ndan edhe plaketa për kontribut të veteranëve të El Hilalit, gazetarëve që kanë sensibilizuar çështjen humane, bamirësve tradicional si dhe mbështetësve të evenimentit dhe botimit të monografisë, në mesin e të cilëve televizionit Koha dhe pronarit me Vahip Abdiu. Fjalime përshëndetëse mbajtën Ilir Demiri, ministri aktual i shëndetësisë dhe ambasadori i Republikës së Turqisë në Shkup Fatiu Losoj. Të gjithë këta me prezencën e tyre e nderuan këtë manifestim madhështor. Në fund u shfaq një program artistik me muzikë mistike dhe ilahije nga profesor Abans Jahja. Për mysafirët prezent u shtrua një iftar i sponsoruar nga bamirës të vendit.